Komisioni për Sëmundje Infektive sot konstatoi se periudha e karantinimit duhet të shkurtohet në 10 ditë për pacientët asimptomatik të cilët janë diagnostifikuar pozitiv me COVID-19. Antarët e këtij komisioni propozuan një zëri që kjo kategori e pacientëve për 4 ditë më herët të dalin nga izolimi pa pasur nevojë të testimit, me vlerësimin se më nuk përbëjnë rrezik për përhapje të COVID-19. Në bazë të raportit epidemiologjik të pacientave të cilët nuk shfaqin simptoma të dukshme të virusit korona, do të hiqet vendimi i izolimit apo vetizolimit që në ditën e 10 të karantinës. Ndërkaq, personat e kontaktit të drejtë për drejtë me pacientët e diagnostifikuar pozitiv me virusin korona do të vazhdojnë të mbetën në izolim për 14 ditë. Thuhet nga Ministria e Shëndetësisë, pacientët me simptoma do të vazhdojnë të qëndrojnë në izolim 20 ditë, ashtu si deri më tani. Pacientët e tjerë, të cilat kanë simptoma të dukshme nga COVID-19, do të duhet të jenë në kontakt të vazhdueshëm me mjekët tanë për 20 ditë rresht gjatë kurimit shtëpiak. Në ditën e 21-ën nga diagnostifikimi, ata janë të lirë, pa pasur nevojë të testohen sërish për rezultat eventual negativ. Sipas të dhënave të Ministrisë së Brendshme, vetëm gjatë 24 orëve të fundit në gjithë vendin janë dhënë 297 personave vendime për izolim dhe 5 të tjerëve deklarata për vetizolim. Aktualisht në kushtet të izolimit shtëpiak janë 4964 persona dhe 55 të tjerë në vetizolim. Që nga shpërtimi i pandemisë deri më sot, Inspektorati Shtetëror Sanitar Shëndetësor ka dhënë 37.491 vendime për izolim dhe ka miratuar 14.054 deklarata të tjera për vetizolim.